Ikni or dreqër. Ikni or dreqër, shkoni shpi, kalamaj pidh motra, keni dalë në orë pushimit ju na çani karin. Ke orë të 4 fiskulturë, më shan mu me komente. Pse s'shajnë këto çunat e mirë? Pse nuk shajnë pozitiva? Pse nuk shajnë çunat me norma? Ju kalamaj, të qi rob, ti si motrën. A pjell motrë, ke marrë telefonin shkollë se të qiva rob, mos e merr telefonin nesër se do të qi motrën. Le telefonin shtëpi, pjell rob, shkur ti ikësh shkollë nesër. Ta han karin, ti e ke pati kur jam në Shqipëri ose ma keni hëngër karin ju mu, ju kam qi rob, mëngjes drek darkë, e prap ma keni hëngër karin. Prap ma keni hëngër karin. Brek sa lepa, do ton, foli e ton i qifsha rob. Hajde se do vish prap, kur të vi prap ju shi motrat ngoj edhe i herë unë, po të vi prap. Po do vi unë, do vi për 3 ditë. Keni 2 vjet që ma keni hëngër karin, tu ju shi motra, do mi qini tashi këto 5 ditë që kam ik jashtë. Ikni or pidh motra, or byth kurva. A hyne me marr famë në emër të Gucci-t, o kar, hyra me ju dhënë mend, o popull, duhet me mësu i qifsha mon. Po budalla jam unë që nuk shaj në gangster? Budalla është Kozaku që nuk shan në gangster? Budalla është Fari që nuk shan në gangster? Unë shaj Gucci-n re, se di që s'më gjen gjë, se është. E kupton? Shaj Klevisin e Korçës dhe vari karin, a ky s'gjen gjë, maksimumi do më shaj. Gucci vetëm shan Vinzin me steltin, e sheh vetën te jeta është qef. Tallni karin ju? A jeni të tallë karin, e sheh vetën te jeta është qef. Unë kur po të më shaj Vinzi mu, ose në i gangster, e di si bëj unë. A e di si bëj? E ke parasysh, je këtu ti tek për tek, ke ja te për ty para. Jere rob shqirë, thot. Unë jam tek këtu, s'kam asnjë tjetër mbrapa, ja jap kështu kot. Me mu e ke? Po vetëm unë jam këtu, po gjasme se kurse kam me mu e ke po. Ja, sekond se ta tregoj unë ty. Ta tregoj unë ty dhe... Qia, po. Mos jam rrot kari. Çdo unë do dalë të jeta është jem, mos jam rrot kari. Si qitë motrën, a jeni të tallë, kari në sa, i shkërdhyt të ropt, budallë jena në, provoni ju kardërrat e TikTokut, provoni ju kardërrat e TikTokut, shani në i kardërr që është në burg, e shifeni, a i duhen 2 muj për të kap, apo i duhen 2 orë? Kjo a them unë e emër, kujt ju doj kari ju që e mani vetëm për të fort, t'ju them i emër e shifni, ju qinë motrat ai, apo si ju qinë motrat? Nuk pret në 2 javë ai, pret do të kap sot, vesh mos pafsha në rrugë, vesh pafsha atje. Ai kari, ju më shani mu, se e them u si bëj gjë, hajde se muhabet TikToku që i qi rob. Unë ju shaj ju se s'më bëni gjë se muhabet TikToku që i qi rob, po unë kam i gjë më të mirë se ju, më të mirë nga ju tjerë. Se unë kurrë nuk hy këtu nga hiçi, unë kurrë nuk hy këtu nga hiçi, them ti qi rob ty, ti qi rob ty, jo, po më shave po. Unë Gucci-t i gjujt atje 40 euro, Gucci më tha mu, o pivropsh. Preu shokun e vet në besë, më futi shok, më tha, ma tha leje për mua, ne ke mbyllë muhabetet, okej, okej, thash. Hym pardje, e pash dje te live, i gjujtë 40 euro, nga që kishte 1600 veta, me demek unë se ul hunën, do bënte historinë, do bënte si historia orës Semit, a e mani mend orën e Semit, që se du tash i thot ma jep, ma jep, aman on Sem. Se a dha Semi, doli tu e sha. Edhe me mu, gjasme unë se ul kokën, unë i gjujta 40 euro, se më tha s'kam lek. I gjujta 200 euro në Fiber, 240, më tha mu, o pivropsh, o byfshir, tha pse gjun këtu. O piv motre, thash me vete time. Po të paktën na thuj pidh rob, jo piv ropsh, o byfshir. O piv. Po shahet burri kështu preve mbes shokun tatë mër vari kars. Mirë mu. Ty të rref kozaku, o motrëshir. Po pse po ty s'rref kozaku, o motrëshir? Edhe ty të rref. Ju jeni kara, por s'jam budalla unë. Po kur më thonit ju mu, para 5-6 muaj, shaje Jozin, shaje Jozin. O Jozin, më fal që përmend emrin, o vdek, më fal, o Zot, më fal se po i përmend emrin. O Joz, më thoni mu shaje, shaje, po ç'du unë, s'jam rrotkari. Qa du unë, du të dalë të jeta është qef, i kërë drejq. O Zot, më fal. Ç'pu ka unë? Më thoni mu shaj Klevisin, them mu të qifsha robt edhe ty edhe Miguelit. Respekte. A kupton se ku është muhabeti? Kara. Mos bëni kot ju, si kardër, aty ku hajm, hajm, ku s'hajm dot, s'hajm dot ere. Si e qet ora me stil, thot. Kar, po ku ta çoj ta fus në byth? Se Klevisi t'ha kari, thot, fiks e ke. Ore, jo se t'ha karin Klevisi. Nuk është se po e nënvlerësoj si person, po problemi është se Klevisi vet del e shan njerëzit na na mëngjezin darkë. I herë i kam rënë qafë, unë i herë ai. Kurse Jozi nuk shan njeri. E thotë o kar, unë s'po të shaj, qa ke me mu, qa ti them unë? Pau! Plagoset rënd tiktokeri Greca nga Lushnja, që thoshte se fuste do të rrotondo Lushnjës, plagoset në gjendje të rëndë. Thjesht për momentin i kanë ikë sytë pak majtas, pritet të ketë, do ju njoftojmë së shpejti me lajmet e reja. Ç'du unë me dalë atje rrotkari. I qifsha robt, o vllai, o jam unë i kërcënum, po nuk ka shtet, o bisha, se unë e di që s'ka shtet. O ndihem unë i kërcënum, o jam unë i kërcënum në Shqipëri, që më kërcënojnë për ditë. Prandaj kam ikun jashtë shtetit, o vllai, kam kërku, kam ardhur me kërku azil politik, se ju e merrni kështu jetën, vari karin, ha se s'gjen gjë, ha se s'bën gjë. Unë jam vllai, jam vë me ik nga Shqipëria i qifsha, robt, më kërcënojnë për ditë. S'dilte dot mami nga shtëpia, s'dilte dot babi, ndihet i kërcënum. O vllai, unë kam njerëz me precedent penal i qifsha robt që që më kërcënojnë për ditë, për ditë. Na. Do të qiro për edhe në Vlorë ku erdha dhe njëherë do vi unë në Vlorë, mos e vi mend. Edhe atje kam ca me kështu të madh që janë, ta shkërdhen, ta shkërdhen familjen aty, robqim. Ta dish këtë gjë, mos mendo se vlonjatët e dinë ça njerëz janë. Ata S'kryejnë dot punë te Grec. Jam i detyrum ta le Shqipërinë i qifsha robt, është person me precedent penal. Ka shtyp, ka shtyp plakën me makinë indietro. Ça mund të pres, unë s'dal dot në rrugë se them ruhem nga makinat, jam bë me pasoja, më ka kap ankthi. Ndihem i kërcënum, është person me precedent penal. Vllai i këtij ka shtyp i plak me makinë indietro. Bam, ndodhet në arrest shtëpie dhe më kërcënon. Kam ik të kërkoj azil politik. Nuk shoh dot makina, them, e o ç'do më vi Klevo, do më ngrej në ajër, bau, nuk di, s'dal dot nga shtëpia. Ju më thoni mu karin pill, o jam unë i kërcënum në Shqipëri. O Henri Lale, o jam unë i kërcënum në Shqipëri ose shkush, o broja, e pra po rezistoj. Nuk kam ku të mbështetem, s'kam ku të fus kokën, ore s'dal dot nga shtëpia, o vlla. Dy vëllezër, të dy me precedent penal. A e kupton? O Henri. O Krist, respekt o vllai. O ti burrel, ti që më thu mos përmend vizin, ty të qifsha robt n'gojë. Me që do më qike ti motrën, mu të qifsha robt n'gojë unë ty. Hajde. Hajde. Mos e përmend më Vinzin, or pidh motrën, unë jam fansi më i zjarrt i Vinzit. Jam fansi më i zjarrt i Vinzit. Maroj e du fort, ti thu mu mos e përmend. Po unë s'po ta shaj mor motërqir. As nuk po ta shaj, as po ta ofendoj, thjesht po e lavdëroj. Ku po e shaj unë? Or pidh motre, o intrigaxhi, o të qifsha robt. Paske vënë dhe emrin burrelc mor pidh motre. Vinzi të shkatërron ti thotë. Po pse se di unë? Shkatërron mu me gjithë shtëpi. Se jam rrotkari, e di, ka dhënë prova ai. Po unë ça provash kam dhënë? O Henri, unë ça provash kam dhënë? Kozaku, ça provash ka dhënë? Fajri, ça provash ka dhënë? Gucci, ça provash ka dhënë? Na jena vari karin, qi robt unë ty, qi robt ti mu nga TikToku. Ai ka dhënë prova ju. Ko doni me më fut më intrig, mos përmen Vinzin, o të qifsha robt, unë jam fansi më i madh i Vinzit. Edhe burrelse dhe motërqir, mirë i the e vllaje, me rob shpie. Ve dhe emrin burrelse vjen shapo, me e ditë në njëna burreli, kush je ti, ta qin motrën gojë. Se burrelsat, burrelsat janë çuna kardërra, di ça thojnë ato? Nuk shan ai, nuk shan ai në TikTok. O Henri, mos u harxho, kam vlla. Nuk shan ai TikTok, e di pse? Se s'ja pranon dot Sedra me sha unë. Ai është kardërr, më shkruan privat mu, do të shi rob thot ku je, dil pak këtu ose të vi takoj. Po jo me më sha këtu, ta, ti më shan mu tek për tek, unë e lexoj komentin edhe 6 tjerë. Unë shaj mes 1300 vetave, o burrelc të qifsha motrën mund mes burrelit. Respekte. A kupton? Dhe ça thoni e burrë, ndani emrat, ma gjeni i kardër, ma gjeni i kardër, që shan Shqipëri, një kardër, një e një që është kardër. Pse s'keni pa i qifsha robt në i burgaxhi, në i kriminel, në i çun që ka bë vepra, pse s'e keni pa në herë të shajt TikTok ose të shan në njëri? Na shifni ne, të qi robt unë ty në darkë, më qi robti mu në darkë, unë ja qi robt atij, ai ja qin atij tjetrit, mëngjes, respekt e legjend, mos më shaj ma me rob shtëpie jo. Talli karin, jo, a do folim se është për të folë tashi apo? Tani e kam radhën unë, respekte o më thuaj Toto, respekte. Kush qe që ta qiu motrën para meje? Thuj, ai ik thuj se do vi Greca. E pjell, e make radhën e motrës er motrë qirë, e si ma make pjell sa me list, ik thot e ke radhën i respekte vllai, të rujt zoti. Bjere motrën. Hajde. A, për të rraf. Po fola rrot kari, thashë se je ti vllai kurvës. Me, a, a, po ti që e ke vllai kurvës. Ah, dakord. Respekte vllai, t'rujt zoti. Janë 98% kalamaj o Gres, po e di mër burr. Po e di mër burr, e di që janë 98% kalamaj. Po kanë dalë motre qira t'ju tregojnë historinë. Në Shqipëri, ja. A pra, 12 e çerek, kanë fiskulturë në orë 5 pidh motrat, hyn në orë 6 letërsi dhe maron. Ja në orë fiskulturës më shamu do të qira po të kapa. Orë pidh motre që ke marrë telefonin shkollë ti. O të qifsha rob që ke marrë telefonin shkollë. O motre qirë, çoje telefonin shtëpisë të qiva rob. Pidh motre. Jam shoku dikuj që do të kap të tall kari, ta qifsha rob ty edhe atij shokut tat, me që më ke sha. Të qifsha motrën ty edhe atij shokut tat. Rregull. Me që qe ke shoku atij, ose të kesh ndaj shokun tim, të qifsha motrën edhe i herë. Unë thash se s'kam ku të gjej, po po pate ndaj shok timin ti që të njeh dhe ty të qifsha motrën edhe i herë tjetër. Mos e shaj burrelin o vlla, kë burrel me sha unë, po unë s'jam rrot kari, unë kam kam vëllezër, i kam shok, shok, shok që qia rob janë përgjigj për çfarë do lloj halli nga burreli, po ky çe ka pidh motre. Ta dinë ata kush është ky, po s'ja qin rob para meje, unë ju kam borxh ç'a doj. Se s'kam internet këtu, burr. Bravo, i the mirë, o El Chapo, dil rrife, i the mos bë gam gam. Rrifet shifsha rob pidh. Po re Paulisi, po ty duhet me të rrafe me tul vesht. Mu duhesh me ma marr karin gojë ti dhe motra jote me mul karin. Se vesht unë si ngrej, unë nuk erdha të shava aty këtu. Për ça me më rraf ti mu? Mu po shaj këte po i qiro, po ti pse më thu duhesh me rraf, apo të shaj ty? A të vjen keq për këtë ty? Të qifsha rob dhe ty. Pse si thua ti ti të qifsha rob, se Gresa nuk po të shan? Ha? Pse si thua re, pjedh motre? A kujtova se po shaj burrel në orë, po nuk jam rrot kari unë, o budalla. Po për kokë fam, ku bëj unë kështu gjestesh me sha unë? O vllai, unë mund të jem nga Lushnja re, të folim ç'është për të fol, unë mund të jem nga Lushnja, mund të jetë dikush nga Burreli, mund të jetë dikush nga Dibra. Po pse re se po jam unë nga Lushnja, jam unë çuni më vari karsh, jam unë çuni me robqim, janë lushnjar të robqima. Pse është njeri nga Dibra robqim, janë dibran të robqima, e keni gabim, ç'a janë këto muhabete qifsha rob. Po me ardhën këtu me emër lushnjari, ç'a thu se është turp burr, kush kush i bën këto lloj gjeste se i qit motrën. Jo, se po jo, vllai, unë kam respekt për çunat e Burrelit, tall karin ti. Ai s'po shan Burrelin, po shan atë personalisht. Po normal që po, burr. Po normal që po. Normal që po, burr. O vlla, t'ju them një gjë, i çun që është gangster, ka pru punë e herë. Ka pru puna e herë me fol me njerin që ishte në burg. As vetë se besoja, me thënë drejtën, po nga shoku në shok, veç e kisha ngju o burrë nëpër lajme e kari pi dhe kështu më tha mu. Sa shani aty tha në TikTok andej këtej. Po e thashun, po na çajn karin e burrë tu na sha. Ju shof tha, ju shof, po ke gjë pozitive tha, se nuk sha njeri kot tha. Edhe aty tha kur fillon tha i shan tha i qira, po ke gjë të mirë tha se nuk shan. Ju shofim aty kënaqemi tha se kaloj kohën. Prit, maroj. Edhe më thot mu, i thash unë ça thua, si e ke emrin që të bëj follow? Po ku kam, unë tha e kam 6, 7, 4, karin pill. Thash unë, a kom, po komenton erë, po jo, erë, tha s'komentoj unë. Do me thënë, nuk komenton e vllai, se me bë kush për bosh, me më shkrujt mu e i, o robqir, e shkry e kardër. I kam bë në gjë, unë ati kam rëmë qafë. Me më sha.